Zotit Berisha pra në qytetin e Vlorës. Demokratë e Vlorës, antarësia e Partisë Demokratike e Vlorës, është duke pritur ish liderin historik Partisë Demokratike, ish kryeministrin Zotin Salim Berisha. Në një farë mënyre, kjo gjë ju keni pasur presionin nëse mund ta quajmë për pritjen e liderit historik Zotit Berisha pra si drejtues politik, pra mësa kryetari i Partisë Demokratike në qytetin e Vlorës? Jo, në mënyrë absolute. Në mënyrë absolute. Ndërkohë keni qenë edhe pjesëmarrës i organizimit të pritjes së tij? Unë si një prej anëtarëve të Partisë Demokratike e Vlorë kam thëritur, kam bërë një thirrje publike për pjesëmarrje në këtë dëgjes që është mbështetur thellësisht mbi parimet dhe mbi idet mbi të cilat është krijuar Partia Demokratike e Shqipërisë. Dhe i qëndroj këtij kësaj thirrje. Ndërkohë mesazhi juaj cili është? Shpresojmë dhe besojmë që Partia Demokratike mbas kësaj lëvizjeje në gjithë Shqipërinë do të dalë më fort dhe do të jetë e gatshme të arsyejë një orë më parë këtë qeveri të korruptuar dhe edhe shumë gjëra të tjera që gjithë shqiptarët tashmë i dinë. Faleminderit. Pra e dëgjuat, ishte një prononcim i kreut të PD-s në Vlorë, zotit Genci Deromemaj, i cili folin lidhje me këtë aktivitet, pa, për pritjen e...